E përshëndetje të gjithëve, unë jam Arditi dhe jam përgjegjës për shitjet e dyqanit Berberal. Në dyqanin tonë do të gjeni shumëllojshmëri produktesh për berbera, për sallone, për meshkuj dhe për femra patjetër. Më ndiqni në këtë video. Në dyqanin tonë do të gjeni shumëllojshmëri makinash për berber apo përdorim vetjak, me gama të ndryshme, me brende të ndryshme, duke filluar tek raftet e para, të cilat janë marka Kemei, e cila është një markë shumë e mirë, tek hyn tek ato markat ekonomike. Kemi W Mark, që cila ka hyrë fuqishëm në treg dhe me xhiro të motorit prej 9 dhe 10.000, duke sjellë dhe thika rezervë, gjë që është shumë e rëndësishme. Tek profesionale hyn marka Babyliss Pro, një markë e cila ka vite, ka me dekada në treg dhe ka treguar veten e vet me cilësi dhe me thika fantastike për berberat. Babyliss, Gama Plus, JRL e të tjerë marka DSP. Shumëllojshmëri produktesh, zero të imta, rula me shumë koka, rula me tre koka, makina me levë dhe zero të imta. Vazhdojmë tek VGR-ja. Marka VGR është një nga më të vjetrat dhe e para që mund të ketë hyrë në Shqipëri me 9000 xhiro, me makinat e saj që cilat janë shumë të fuqishme, me rula, kundra ujit, makina multifunksionale për qimet e trupit e të tjerë. Së fundmi ka hyrë ajo që duhet të vinte më shpejt në Shqipëri, marka Rovra, e cila është me xhiro të motorit 10.000 dhe 13.000 RPM. Kjo markë është rumune, është i vetme markë europiane, e cila ka shumëllojshmëri produktes nga furçet, nga karikuesat e telefonit, të cilat i ka me portabël 5 karikoni direkt njërësh, ka rula me tre koka, rul me një kokë, ka pasqyra për berbere, shumë gjëra të tjera, brisje platinum, shumë llojshmëri produktesh, mantela të thjesht, mantela të bardhë, mantela të zi, me logo, pa logo, si të dëshironi ju. Letrat e qafës të zeza, por kjo markë është fantastike për gjithë berberat. Kush dëshiron një makinë të mirë, Rovra është unike. Për të kujdesur për veten tënde, ka vetëm një emër, Barba Italiana. Është dedikuar vetëm për mashkullin, për mirëmbajtjes të fytyrës, për ta kuruar fytyrën tënde ta mbash sa më të pastër me produktet 100% organike, por edhe për rënin e flokëve, edhe për skalpin e keq të kokës, edhe për zbokthin, keni shampot 1 litër të cilat janë me çmime fantastike. Gjela për flokt, gjela të zi, kemi pomada, pasta me fortësi 10, kemi shumë produkte të cilat i keni vetëm organike, kemi krema për kaçurrelat, kemi shkum roje, pudra stilimi, janë vërtet shumë kualitet i lartë dhe janë 100% organike, mos harroni, nëse dëshironi diçka për veten tuaj, që ta keni merak për ta vendosur në fytyrë, patjetër që këtë markë duhet ta bleni, patjetër, është fantastike. Gjithashtu kjo markë ka dhe parfumet e vet organik, janë parfume që zgjasin 6 orë, janë të ndryshme me sasinë 100 ml dhe nëse dëshironi një parfum për veten tuaj që të ndjeni mjaft komod dhe ku të shkoni të ndjeni një ndryshim, është zgjidhja e duhur. Gjithashtu markë për parfumet është dhe Latafa. Nuk kemi se si lëm janë Latafa me parfumet e saj fantastike, origjinale dhe me aromë të ëmbël. Janë 100 ml dhe i gjeni të gjithë llojet e parfumeve që ju dëshironi t'i keni në shtëpinë tuaj. Marka K89 i dedikuar të gjithë meshkujve është me shkumat të cilët mund të stiloni flokët tuaja, me pomadat të cilat mund të stiloni flokët tuaja, pomadat të forta, pomadat buta. Kundra rënjes së flokëve, kemi kundra zbokthit, atëherë pergament për të bërë kaçurrela. Mund të gjeni shampo kundra rënjes, shampo kundra zbokthit, shampo kundër skalpit të keq të kokës, locione për kokën tuaj, shampo fantastike me dy versione, versionin 1 litër dhe versionin 330 ml. Mund të gjeni boja pa amonjak, gjithashtu keni dhe llak flokësh, të cilat janë me forci të ndryshme dhe çmime fantastike. Kjo markë ka produkte për kaçurrelat, për kremat e kaçurrelave, për të stiluar flokët tuaj kaçurrela dhe janë organik. Por jo vetëm kaq, kemi dhe këto lloj produktesh që mund t'i përdorni për të rritur flokun tuaj. Gjithashtu disa aksesorë janë gërshër, çanta, shpine, çanta vetëm për të mbajtur veglat e berberit. Kemi gërshërë trina, gërshërë Jaguar, Luxal e të tjerë. Kjo është marka Marmara, e cila një njohin të gjithë në Shqipëri, duke filluar nga xhelat e saj, setin e mjekrës, kemi pudrat, kemi shampo për mjekrën, vaj për mjekrën dhe kremi stilues. Kolonjat që i njohin të gjithë janë super aroma dhe mbajnë. Shaving xhela, kemi barber. Time i cili është një gamë e gjerë e xhelave, mund të gjeni pomada të ndryshme, xhela të ndryshëm, spider të ndryshëm, kolonja të ndryshme, kemi scrub për fytyrën, baltë për fytyrën, kemi pudra stilimi, sea salt spray, tonik për kokën dhe shkum për të stiluar flokët. Waxat e markës Barber Time janë shumë të njohur në Shqipëri sepse kanë përmbajtje ujë dhe nuk çojnë zbokth, janë me fortësi 5 dhe shkëlqimin 4. Marka Novo ka një shumëllojshmëri produktesh. Marka Novo është një markë holandeze, e cila është e njohur shumë për produktet e saj, duke filluar nga peeling gel, i cili është një pastrues shumë i mirë për fytyrën, heq lëkurat e vdekura, kemi scrub që janë 100% organike, kemi xhelat e markës Yusker, kemi xhelin për kremin i cili është matë shumë i njohur në Shqipëri, e duan të gjithë, kolonja, krem kolonja dhe shampo 100% organike. Vazhdojmë tek Lorenti. Lorenti është i njohur shumë për kolonjat, për setin e tij të mjekrës, i cili është me tre produkte. Kemi shaving gel Lorenti, pudrat e markës Lorenti, gjithë çunat e rinj i duan kaq shumë, scrubin Lorenti që është edhe për trupin edhe për fytyrën, xheli i thinjave të Lorentit dhe vaji i markës Lorenti. Dorshi. Dorshi është i njohur për kolonjat dhe krem kolonjat e tij, maskat e zeza dhe maskën gold. Është vaj i mjekrës, xhelat në sasi, pudrat e stilimit, tonik për kokën, scrubet e ndryshme që janë edhe për fytyrën edhe për trupin. Këto janë baltat e markës Novo dhe xhelat që aq shumë i duan në Shqipëri, xhelat të ndryshme, spider të ndryshëm dhe pomada e markës Dorsh. Ky është produkti i cili është Wollen. Wolleni është shumë i njohur tashmë në Shqipëri nga ne, sepse është një produkt i certifikuar nga Bashkimi Evropian, i cili kush ka flokë të rëna, mjafton pak sasi të hedhje, lë 10 minuta dhe të duket shumë natyrale dhe zgjat një javë. Është një produkt shumë efektiv dhe e gjeni në dyqanin ton Berberaj. Ky është rreshti me aksesor, me krëra, me krërat e markës Rovra, me të gjithë kokat dhe rrethikat dhe rrjetat e markës Rova të makinave dhe krërave të trinës. Shumëllojshmëri produktesh, furçe shpedi, mbajtëse brisku, krëra për të stiluar flokët, ndërmjetësat e makinave, furçet për të lyer me bojë, kapset e flokëve, krëra dhe pineta për të hequr pikat e zeza. Tek ky dyqan ju do të gjeni çfarë do lloj aksesori të mundshëm për berbera. Marmara përsëri. Marmara me kolonjat e saj, me xhelat wax të cilat kanë përmbajtje ujë dhe nuk çojnë zbok. Kemi spider, kemi mat, kemi katër modele me tampo tabaka, Royal, Tropical dhe Caramel. Por ajo që e bën marmën kaq të mirë dhe kaq brand të fuqishëm janë kolonjat të cilat janë të ndryshme. Kemi me shishe qelqi, me aroma që zgjasin, aroma parfumi, kemi me Sprite, me aroma të ndryshme, kemi kolonjat 5 litroshe të markës Marmara me tabako dhe me limon. Pastat e markës Marmara, cilat janë këto këtu, i kemi me forci 10 dhe me shkëlqim 0 dhe forci 6 dhe shkëlqimin 1. Janë pastat të cilat i përdorin shumë për modelimin e flokëve. Këto janë kolonjat e markës Marmara 500 ml, kanë një aromë që zgjasin, mund t'i përdorni mbas dushit, mbas qethjes e të tjerë. Këto janë shampot. Shampot me keratin, shampo me argan dhe kondicioneri, është balsami i cili mund të lash flokët dhe t'i kthesh rehat. Është një shampo e cila është me veti kuruese për flokët. Këto janë shaving gjelat e markës Marmara dhe kolonjat të cilat kanë shumë alkool, 60% alkool dhe 80% alkool. Të gjithë ju që dëshironi kolonja me përqindje të lartë alkooli për të dezinfektuar, Marmara është ideale. Vazhdojmë. Këtu do të gjeni markën Black and Red, e cila është e njohur shumë për kolonjat e saj, të cilat janë me aroma të përqendruara. Kemi pastat e markës Black and Red që janë dhe me sea salt spray, xhelat që janë 500 ml dhe 250 ml. Me përmbajtje ujë nuk bëjnë zbok. Seti i mjekrës, i cili është me 4 produkte, është shumë i njohur në Shqipëri, balsami, shampon, serumin e mjekrës dhe kremin wax. Por jo vetëm kaq, do të gjeni tonik për kokën, sea salt spray, krem për forci 2 që mban flokët shumë të buta, pa krijuar zbok, shaving gel për heqjen e mjekrës, krem kolonja me aroma fantastike, serum mjekre, plot. Kemi maskat e markës Black and Red, të cilat janë gold, është e bardhë dhe të zezë, me argan, me protein qumshi dhe me aloe vera. Pudrat e stilimit i gjeni në 100 gram në tre versione të ndryshme, e gjeni dhe me 20 gram me tre ngjyra të ndryshme. Gjithashtu dhe baltat e markës Black and Red, shumëllojshmëri aromash. Kemi me aloe vera, kemi fruta pylli, me çokoladë, me qymyr e të tjerë e të tjerë. Krërat, furçet e fedit për të stiluar flokët apo mjekrën. Janë me çmime fantastike. Gjeni vetëm në Berberal, furçe Fedi, i versioni parë. Në qoftë se dëshironi të krehni flokët me tharëse në shpinë tuaj apo mjekrën, ja ku keni produktet e duhura. Furçe Fedi për të pastruar Fedin. Krehra stilimi, krehra qethje, krehra për të bërë ndryshimi tek floku juaj apo berberat që i përdorin kaq shumë. Krehër mjekre. Seti me krehra. American Crew ka shumë llojshmëri shampo kundër rënies të flokëve, ka shampo 3 në 1 që janë me ginger dhe me çaj jeshil. Ka shampo të cilët pastron komplet trupin apo kokën. Ka shampo në dy versione, 1 litër dhe 250 ml dhe 450 ml. Xhela të ndryshëm. Është shumë i njohur në Shqipëri, kjo lloj marke e njohin të gjithë. Ka shaving gel, ka gel flokësh, xhela në këto versione të cilat e vetmja markë që i prodhon kështu nuk para ka. Keni vaj mjekre, keni boj mjekre e të tjerë e të tjerë. American Crew është një markë e cila në Shqipëri ka vite që hyn dhe bën nami normalisht. Nostrum është një markë greke, 97% bio të produkteve, duke filluar nga shampot e trupit, që është për forci dhe forcë rrënjës të flokut. Kemi shampon e trupit, shampo për mjekrën dhe për kokën. Kemi hair lotion, i cili i jep fuqi flokëve tuaj dhe i forcon rrënjën. Ky është kremi i rrudhave, ky është scrub, vaj dhe pomade e cila është 97% bio, nuk është zbok. Pacinos. Pacinos është një markë amerikane, të cilën e njohur shumë për shampot e saj, shampo për kokën dhe kondicioner, boj për mjekrën e zezë dhe kafe. Pudra e cila mbulon zonat e rëna të flokëve. Kemi xhelin për stiluar flokët, por dhe për kaçurrelat. Kjo është xheli i cili vendoset për syve për të ulur fryet e syve, sea salt spray për stiluar flokët. Është vaj, scrubi i fytyrës, maska zezë, është kremi i cili heq plakjen e fytyrës tuaj dhe fryet për syve. Pudra e stilimit dhe të dy pomadet e markës Pacinos, Matte Paste dhe Select Pomade. Mos harroni kolonjën e parë shqiptare, Mystic Eagle, gjendet vetëm në dyqanin e Berberal, ka një super aromë dhe të gjithë sallonet apo të gjithë personat që dëshirojnë ta përdorin, është shumë e thjeshtë. Mund t'i porosisni ku të dëshironi, qoftë fizikisht, qoftë online në rrjetet tona sociale. Në këtë video mundoha të tregoj disa nga shumë aksesorë që janë brenda, të cilat nuk mund t'i citoja dot, por këtu në këtë dyqan Berberal ju do të gjeni çdo produkt të mundshëm në lidhje me berberin, individ apo sallone. Vendi më i mirë është Berberal. Na vizitoni ose na shikoni në rrjetet tona sociale, Instagram, TikTok, web dhe YouTube. Ju mirëpresim.